Familja Seferi, e cila ka kohë që jeton dhe vepron në Hamburg të Gjermanisë, ka bërë që edhe populli gjerman të respektojë maksimalisht. E gjithë kjo ka ardhur pas sukseseve që po i shënon Blerina në sportin e judës, por edhe angazhimi dhe përkrahja maksimale që i jep jati i saj në gjatë Seferi dhe Oma Hamide Seferi. Gazeta Journal Plus ka bërë një intervistë ekskluzive në Hamburg deri te kjo familje, ku nga afër ka shikuar stërvitje që zhvillon Bleri në klubin e saj HT16, si dhe në seleksionin e këtij qyteti. Po ashtu ishim me fat se gjatë qëndrimit ton, këtë vajzë e cila është me priardhën nga Shqipkovica e Tetovës në mesin e 5000 sportistëve që kanë arritur sukses gjatë vitit 2013, e zgjodhën si më të mirën duke i dhuruar asaj shpërblime. Ky sukses i saj erdhi pasi ajo gjatë vitit që lan pas u bë kampione e Ballkanit, kampione në Maqedoni dhe Gjermani, si dhe doli fituese e shumë turneve ndërkombëtare. Qershia mbitort ishte rekordi gjerman që pati ajo gjatë vitit 2012, ku shënoi 60 ipona. Pas këtij evenimenti, ajo për gazetën Journal Plus u shpreh shumë e kënaqur me të arriturat e saj. Falemderoj së pari gazetën e juaj, që gjithmonë po i përcjell aktivitetet e mia, dhe kjo më jep vullnet që gjatë garave që zhvilloi, viti që lan pas ka qenë shumë frytëdhënës për mua, sepse fitova shumë medalje, si dhe theva rekordin e Gjermanisë, duke arritur 60 ipona. Po ashtu këtë vit dola kampione e Ballkanit, ku shpresoj se edhe si vjet të njëjtën do ta mbroj, deklaroi Seferi, duke shtuar se tani synon evropianin dhe botrorin. Shfrytëzuam rastin të flasim edhe me të atin e saj në gjatë Seferit, i cili lirisht mund të them se ishte i përkushtuar maksimalisht rreth ushtrimeve të vajzës së tij, si dhe në përkujtesin e ushqimit e vitaminave që i duhen. Ai në shaka gjithnjë thoshte, të mbash një kampione është shumë e vështirë, pasi kërkon përkushtim të madh. Deri më tani s'kemi pasur përkrahje financiare, apo të kemi ndonjë sponsor që do të kujdeser për vajzën tonë, e cila tani më ka bërë emër në Gjermani, por megjithatë unë kam vendosur që të rrim bas me mundësitë që kam, kurse ëndra ime është që atë ta shohë në piedestalin më të lartë botror, pra të ketë titullin e botës, deklaroi Nexha. Është interesant se në këtë familje me sukses po paraqitet në gara dhe djali i tyre, Xhemali Seferi, i cili është kampioni i Hamburgut si dhe fituesi disa medaljeve ndërkombëtare. Ai po ashtu merret edhe me futboll. Më shumë gëzojmë kur motra ime Bleri fiton medalje se sa sukseset e mia. Ajo është një sportiste e vërtet dhe mendoj se do të arrij shumë në jetë nëse vazhdon kështu me stërvitje, tha Xhema. Ndryshe duhet sekur se me sukseset e familjes Seferi, tani më mburret edhe Shqipkovica, si dhe shumë shqiptar nga ana e Tetovës, por edhe shqiptarisë. Shpresojmë që kjo vajzë do të vazhdojë me tempin që ka filluar, ku i dëshirojmë suksese drejt titullit kampione e botës.